vizitë politike në Shqipëri. Inaugurimi i xhamis, ai do ta inaugurojë sepse është dhuruar nga qeveria e tij, po ai nuk e bën këtë gjë se do me përhap Islamin në botën në Shqipëri. E bën si se bën për këtë. Në gjykimin tuaj. Ka politikan që bën politikë për të përhap fen. Nuk ekziston. Nga koha mund të jenë profetët. Politikanët e tjerë janë politikanë. Ata mund të jenë besimtarë, duan që dhe feja të ecë, por qëllimi i tyre është që të mbrojnë interesin politik të funksionit vet. Të venit vet, kaj, kjo është, kjo, thonë, i bie të qëtërëzojnë gjithë të rri politike. Ata politologët që studojnë politikë, të thonë, politikanët bëjnë politik, disa e bëjnë mënyrë të moralshme, disa mënyrë të pamoralshme, kjo është punë tjetër. Njëra, bëri politikë Erdogan edhe këtu në Shqipëri, tek ne, madhe që bëri sot. Po pa tjetër që bëri politikë, ka ardhë për një vizit politike, ka në shkuar disa marveshje, edhe... E aty do ndalemi të marveshje, me që jemi në minutat e fundit. Edhe inaugurimi xhamis. Se të shkuar të marveshje, të da bëjat pytje nën? Po je pyetje, po, ndje se janë ndërprem më fitimit, jo, ta përfundoj fitimit logikë. Nuk kam asgjë. Po kjo nuk do të thotë që Erdogani bëri keq, bëri politikë. Pra, është pashmangshme. Këtë do të them. Okej. Tani, me dhe kam për imamin këtë, me këtë namazgjan, me fund përfundimisht kjo dalja njerëzve në shesh, në veshësi fizike për të falë. Po që të mbushën sheshet kur është bajrami. Për bajram është e pamundur, sepse nuk i nxë as 5000 veta. Xhamia bashkë me territorin për jashtë, me sa kam unë informacion, shkon 5 deri në 8, domethënë deri në 8000. Okej. Kështu që për bajram bëhen 30-40 mbase. Okej. Por mos dashur ta ekzagjeroj. Ritualet e zakonshme janë. Ritualet e zakonshme dhe shumë e rëndësishme është ligjërimi të premtes, pra e xhumaja, në cilën çdo besimtar ka fetarisht ka detyrim që të paraqiten në xhami. Kjo do të zgjidhë një pjesë të madhe për shqiptarët, sepse për shembull unë jam në xhamin e Tembeut, siç e tha. Edhe ditën e premte ne kemi dy fishin aty që janë brenda xhamisë janë në shesh. Janë jashtë. Falem para bibliotekës po. Edhe po, edhe ka kohë me shi, ka kohë shumë të nxehtë. Ka fizike, më thonë. Ka fizike të mëdha, megjithëse një besimtar aty e vjen edhe kurion e rritin me kësi tjetër. Është. Kjo xhami do të shërbej sidomos për këtë dhe ne si Komiteti Mysliman i Shqipërisë, domethënë, jemi teje të gëzuar kryesisht për këtë gjë. Okay. Pra që do zgjidhet një hall për gjë shumë besimtar. Zgjidhet gjë, okay. Po kjo është gjë e mirë. Okej, okay, sot u nënshkruan, kjo ishte pyetja më njëherë, këtë kisha vetëm. E drejtë, duhet ta kisha bërë unë më përpara në fakt. Sot u firmosën midis Erdogan dhe kryeministrit Rama dhe këto marrëveshje. Pra, deklarata e synimit mbi bashkëpunimin në fushën e sigurimeve mbujqësit, mbështetur nga shteti, midis Ministrisë Bujqësisë të Shqipërisë dhe Ministrisë Bujqësisë së Turqisë, protokoll ndërmjet Ministrisë Arsimit dhe Sportit të Republikës Shqipërisë dhe Këshillit Lartë të Arsimit të Republikës Turqisë për hapjen e degës njësisë akademike programeve studimit nga Universiteti Teknik i Istanbulit në Shqipëri, çfarë the zoti Nesturi? Filial. Po, dakord. Dhe memorandum mirëkuptimi ndërmjet Agjencisë për Media dhe Informim të Republikës Shqipërisë dhe Drejtorisë së Komunikimit të Presidencës së Republikës së Turqisë për bashkëpunim në fushën e marrëdhënieve me publikun dhe komunikimin. Çfarë do të thonë këto tre marrëveshje? Sa të rëndësishme janë? Dhe çfarë është nëse mund të ma shpjegoj kush edhe marrëveshjen e fundit? Agjencisë për Media dhe Informim të Republikës Shqipërisë me Republikën e Turqisë në fushën e marrëdhënieve me publikun dhe komunikimin. Kjo është gjë e mirë kjo e fundit thjesht. Pikërisht dhe mua më tingëllon pak. S'ka çfarë bën asgjë, çu do bëj. S'ka çfarë bën asgjë, po është për çfarë manja? Ku të shkojmë mendja ti? Do në një agjenci që do komunikojnë zyrat për çfarë? Për të komunikuar me publikun, nuk më kërkoj. Për hapur propagandë apo për çfarë? Ku? Manja dhe më duke pëse këtë po dyshon. Mirë s'duke, dhe shiko dion. Manja po thuaje, se ke frik nga të sitit dhe zakonisht nuk ke frik edhe nuk ke... Se ne do, në fakt, të nesa kjo që të urmë nga gje e keqe. Të fa, kjo se kanë men me bojnë një zyrë të përbashkët, propagande, nuk e nuk është gje e mirë. Me se dion ka të bëjmë